Atë përshëndetje të gjithëve nga Korça. Ne sapo kemi patur një takim me strukturat e Partisë së Lirisë në Korçë për të ndezur motorët për të bërë gati, siç e kemi paraemëruar, për zgjedhjet lokale dhe zgjedhjet e përgjithshme, që për ne mendojnë do të bëhen të dyja bashkë, dhe për të ndezur motorët nga qyteti i Korçës, i cili gjithmonë ka qenë në ballë të betejave për liri dhe për demokraci, dhe për ta filluar nga këtu betejën për shëmbjen e shpejtë të Edi Ramës. Ju garantoj që Korça do të jap e para këtë mesazh, jo vetëm atij, por dhe të gjithë atyre që në emër të tij sot e kanë marrë peng Korçën. Më vjen mirë që pash struktura shumë të motivuara, gati për aksionin e madh politik të shtatorit, dhe që ju garantoj edhe një herë do të japin një përgjigje shëmbullore Edi Ramës dhe bandës së tij që ka marrë peng jo vetëm qytetin e Korçës, po dhe qarkun e Korçës.